Në të qasë dhe të shkojmë tek Sara dhe Moshi. Sara, të përshëndes, si është situata aty ku ti ndodhesh, a ka bizneset të cilat janë në funksion në këto qasë që flasim apo janë mbyllur dhe a ka lëvizjet automjeteve? Të përshëndes, Sidorela, unë aktualisht janë pozicionuar për balë stadiumit Errol Benja, ku në fakt ajo çfarë vihet re është se bizneset në këtë zonë, aktualisht që ne flasim në këtë orë, janë të mbyllura. Si që shikoni edhe për mes pamjive që jemi duke transmituar në këto momente, duke që bizneset të cilat ndodhen pikërisht në këtë zonë, kanë ulur qepenat, po ashtu edhe çadrat e këtyre bizneseve janë të mbyllura, pra nuk ka qarkullim të qytetarve. Ndërkohë nga ana tjetër, në fakt mund ta cilësojmë orën 14 dhe orarin zyrtar ku policia ka njoftuar ditën e sotme se do të bllokojë edhe qarkullimin e automjeteve të paktën në rrugë në zonat ku i përket edhe perimetrit të sigurisë, zonat të cilën edhe ne jemi pozicionuar aktualisht. Ajo çfarë vlen të theksohet në fakt është se në këto momente që ne flasim duket se automjetet vijojnë të jenë akoma prezente të paktën edhe në këtë zonë ku ne ndodhemi. Pra ende nuk është vënë në pozicion në pikërisht qytetarët nuk po e zbatojnë në këtë orar që është vënë nga ana e policisë. Siç e shikoni përmes pamjeve të drejtë për drejta, forcat e shumta policie ndodhen në zonë, po ashtu kemi vënë re edhe në zonat e tjera të kryeqytetit ditën e sot me shtimin e forcave të policisë. Ndërkohë nga ana tjetër, siç e theksuam edhe më herët, do të bllokohen ditën e sot me pikërisht do të edhe qytetarët nuk mund të parkojnë pranë banesave të tyre për shkak se është në kuadër të perimetrit të sigurisë, qytetarët janë të detyruar që të lëvizin edhe makinat e tyre. Nëse ata nuk i bindën këtij urdhri, janë të detyruar pikërisht policia të veproj duke përdorur edhe karrotrecin në mënyrë që të bëhet i mundur edhe marrja e masave sa i përket të sigurisë në vend të lidhur me këtë samit që do të zhvillohet pikërisht ditën e nesërme në Pallatin e Kongreseve. Pak më parë në fakt në Pallatin e Kongreseve ka qenë edhe një helikopter, nuk e di sa të mundur e ka regjia të na ndihmojë me plane, ku në fakt ka bërë një monitorim për disa minuta pranë në Pallatin ku ka bërë të mundur për disa minuta të kontrolloj edhe zonën në të cilën do të mbahet ditën e nesërme edhe samiti i Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Ndërkohë nga ana tjetër janë vënë re disa zona ku në fakt vazhdimisht policia bashkiake ju bën thirrje qytetarëve që të lëvizin mjetet e tyre të cilat janë të parkuara pranë ambienteve të tyre. Në këtë zonë ndodhet në fakt edhe Universiteti i Politeknikut, një institucion ku në fakt është brenda perimetrit të sigurisë, ku ndërkohë nga ana tjetër policia në njoftimin e saj ka bërë me dije se do të ketë pikërisht efektiv policie të cilët do të bëjnë të mundur që edhe qytetarët, nxënësit apo edhe studentët të kenë të jenë të pajisur ditën e nesërme me mjete identifikimi për të bërë më të mundur dhe më të lehtë edhe për policinë e shtetit, po ashtu edhe për çarkullimin e tyre për të futur në ambientet siç është pikërisht Universiteti Politeknikut. Nga ana tjetër pikërisht në këtë zonë ndodhet edhe Shkolla Kosova, po ashtu edhe liceu. Këto janë masat të cilat po ndjeken deri në këto momente, mbetet për të parë se si do të organizohet e gjithë kjo siguri sa i përket pikërisht samitit i cili do të zhvillohet ditën e djeshme, nesërme. Të falenderoj shumë Sara për të gjitha detajet që raportove live në këto çaste nga stadiumi në fakt, por për gjithë përshkrimin që i bëre të gjithë situatës rreth Pallatit të Kongreseve ku mbahet ditën e nesërme dhe samiti tetë i rëndësishëm.